Mi kthemi në studio për bisedën e politikës, është bashkuar e mua në kryetari PD, zoti Luciano Boçi. Zoti Boçi, mirëmëngjes, faleminderit që e gjetë të kohën, e vlerësojmë prezencën tuaj. Jemi në vjesht, një vjesht e nxehtë politike, do thoja unë, ka zotime të shumta nga opozita për një aksion të fortë, shpeshherë është diskutuar për një vazhdim të protestash, çfarë po diskutohet në Selim Blu? Jo vetëm zotime, ka organizime, si kurse ka dhe vënje faktesht vazhdimit aksionit politik që nga 7 korriku e në vazhdim Selia Blu nuk ka reshtur së zhvilluar i takime në përmjet kreut partiz demokratike me grupet e interesit ku janë shpalosur disa nga kolonat generale dhe të vizionit politik partiz demokratike për zgjidhjen e çështjeve që shqetësojnë sot shoqërinë shqiptare, por njëkohësisht për të marrë kauzat qytetare për të shëndruar në kauza politike. Dhe shumë qartë nga takimet ka dalë që protestat janë të domosdoshme, që të vazhdojnë sepse ajo që kërkojnë sot qytetarët është pikërisht dëgjimi i zërit tyre. Qeveria e ka fikur dëgjimin e zërit tyre, nuk komunikon më me qytetarët, pavarësisht propagandës, pasi qeveria është impostuar në dëm të interesit publik dhe interesit qytetar, vazhdon agendën e saj personale, dhe imbetet opozitës që patjetër të përcjell zërin e qytetarëve, dhe zëri protestës është zëri më i fuqishëm. Dhe ky zë proteste nuk është formal, nuk është thjesht për një arsye të ditës, por është thelpsor, ka përmbajtje, dhe ajo që kërkon është rrëzimi i qeverisë, gjetja një alternative që shihet tek opozita dhe që do të çojmë pas edhe në zgjidhje politike. Ka fate kohore, Luciano, duke qenë se vitin tjetër i drejtohemi edhe zgjedhjeve? A fatet dendor kohore në raport me shkurtimin e ditve tani nuk janë në pjese për caktimit shkrimit në letra, po janë pjesë që lidhen me intensitetin e aksionit politik të opozitës, me pjesëmarrjen e qytetarëve dhe mënyrat e shfrimit revoltës tyre dhe realizimit të revoltës. Është çështje javës kur të mbahet një protestë? Çështja e mbajtjes protestës më pas është çështje e afërt në forumet më të larta të Partisë Demokratike. Do lançohet edhe data organizimit të protestës parë dhe është premtuar dhe është artikuluar qartazi që protestat duhet jenë të qëndrueshme, duhet të jenë permanente dhe duhet kenë një qëllim final të realizimit tyre. Protestat, themi, që janë pjesë e aksionit kulmor të një force politike, që më pas kulmojnë edhe me një situatë zgjedhore. Duhet jemi të qartë që kemi disa aksione të koordinuara bashkë, pasi jemi në prag edhe të zgjedhjeve. Megjithëse janë administrative, konsiderohen edhe të karakterit politik për shkak të gjendjes vështirë dhe për shkak të ngjizjes së aksionit politik protestues të opozitës. Dhe këto po fuzionohen, koordinimet janë koordinime, themi, në ato parametrat e kërkesave që ka qytetari, dhe përderisa jemi në të njëjtën linjë të organizimit protestave, koordinimi ekziston. Pas koordinimit e tjera, rakordimit e tjera të aksioneve të përbashkëta politike, janë çështje të komunikimit të përhershëm që ekziston brenda një opozite serioze që ka objektiva të qartë në raport me majorancën, në raport edhe me pozicionin e vetë. Luciano, është folur për zgjedhjet e ardhshme, për një bashkëpunim me Partinë e Lirisë dhe kanë qarkulluar fjalë që do të jetë ish presidenti Meta kandidat për Bashkinë e Tiranës. Nga Partia Demokratike si shihet diçka e tillë? Vetë doktor Berisha tha se kandidati duhet dalë nga primaret, por Meta nuk është antar i Partisë Demokratike. Tani marrëdhëniet brenda opozitës janë marrëdhënie të bazuara në parime, standarde dhe rregulla. Dhe unë nuk mendoj që duhet impresionohemi për fjalë të dala, se s'dua të them fjalën thash e them, që qarkullojnë që ka opsione për emra caktuar, në këtë rast përfshi edhe zotin Meta, kryetarin e Partisë Lirisë.
Këto janë fjalë që angazhojnë një interes të opinionit publik dhe kanë këtë benefit që ka angazhim dhe tregon që ka kërkesë për zëvendësuar drejtimin aktual të Bashkisë Tiranës. Edhe ky feedback më pëlqen, ndërsa pjesa tjetër pastaj e rregullimit marrëdhënieve në bazë parimit standardeve do të thotë që ka një bashkëmarrveshje serioze midis partive për të caktuar kandidatin sidomos Tiranës apo kandidatët e tjerë bashkive në gjithë Shqipërinë. Nuk ka një paracaktim dhe unë mendoj që në rastin e kryeqytetit partia më e madhe opozitës është ajo parti që duhet të ketë kandidatin, por në çdo rast sepse duket ne bëjmë edhe ndarjen afër nesh, pastaj themi jemi opozita. Por në çdo rast kandidati është i opozitës. Dhe kjo rëndësia, se politika ka evolucionet e veta, kjo rëndësia e daljes direkte nga PD-ja apo Partia Republikane, po përmend Partinë e Lirisë, janë gati gjithë bëjnë lajmë, për mua ka rënd, mjafton tjetë përfaqësuesi opozitës. Por akoma ne mbetemi tek tradicioni, si do që tjetë, mbetemi tek tradicioni, që kandidatin e kryeqytetit e ka përcaktuar gjithmonë, partia më e madhe opozitës apo në disa bashki që konsiderohen si solide që PD-ja nuk mund të humbasë elektoratin e saj. Çdo kandidatur, por kanë filluar jashtë do ishte jashtë traditës. To tradicionet kanë filluar edhe pak të bien kështu, sido që tjetë jemi përënda një komunikim intensiv. Përderisa nuk ka përcaktim, askush nuk ka drejtën që të thoj që po orientohemi drejt këtij apo atij kandidati. Tek e fundit nuk është e drejtë personale askujt drejtuesi, përfshirë dhe mua, pasi ne kemi përcaktuar një rregull shumë qartë. Janë primaret ato që do vendosin se kush do jetë kandidati i opozitës, themi i Partisë Demokratike, dhe i opozitës në tërsi në të gjitha bashkitë e vendit. Pra është një risi, themi që ne kërkojmë ta ngulisim, jemi duke hartuar rregulloren, thash aksioni opozitar protestues është i fuzionuar me aksionin e angazhimit strukturës jo vetëm në protesta, por edhe në organizimin e primareve, pasi është një risi që ne kërkojmë ta konsolidojmë dhe ta lëmë dhe si trashëgimi të mënyrës se si funksionon një parti serioze që ka qëllime të qarta në raport me dëshirën e saj dhe objektivin për të marrë drejtimin e vendit në gjitha nivelet qendror dhe lokal. Zoti Boçi, me pak humor, sa selika Partia Demokratike, kemi parë një mbledhje të një pjesë të grupit parlamentar tek një nga hotelet. Po, sa selika, unë do thoja që nuk ka hotel seli Partia Demokratike dhe përgjigja ime është e qartë, selia është një. Së është dhe një seli ajo tjetër afër Partisë Demokratike, prandaj po them. Flasim për zyra individuale në këtë rast dhe s'mund t'i japim atë madhështinë e selisë Partisë Demokratike. Kur thua selia e Partisë Demokratike, tokë fjalë që ka dhe atë impresionimin politik brënda, marrëdhënie të gjerë me publikun, ndërsa këto që përmendët ju, janë tregon një formë përçarje? Unë po e them, janë zyra pushimi, apo si mund t'i quajmë, zyra kalimi kohe në tërsi. Ndoshta aty delte në një vendim formal, nga një takim informal, është çështja atyre që menaxhojnë këto zyra ekstra selisë së Partisë Demokratike. Do të ketë një përpjekje për unifikim, për marrjen e çdo vote demokrate, është interes të gjithë të djathtëve. Përpjekjet tona për bashkim, për unifikim, janë në plan të parë. Mbeten, kanë qenë tilla dhe vazhdojnë të jenë pjesë e prioriteteve të agendës politike, të një force politike. Dhe në asnjë rast ne nuk kemi çeduar qoftë në artikulim, qoftë edhe në qëndrim, se qëndrimi është fakt më pas, por dhe në artikulim. Do vazhdojmë të ruajmë qetësinë, do vazhdojmë që të përpiqemi t'i thrasim arsyes së përfaqësuesve politik, që ata të reflektojnë vullnetin e demokratëve, sepse tek e fundit mandatet janë trupzime të vullneteve të qytetarëve dhe demokratëve, në rastin tonë konkret, dhe çdo njëri që e mbartë këtë vullnet duhet ketë përgjegjësinë që ta përputhë vullnetin me veprimet dhe qëndrimet. Ne do vazhdojmë
të jemi loyal, të jemi bashkëpunus dhe mirëpresim çdo përpjekje për bashkim edhe nga pjesa që e konsideron sot bashkimin një anatem, por që në të ardhmen duke lexuar pikërisht atë vullnet, qëndrimin e demokratëve, dëshirën e tyre, jam i bindur që ndoshta me vonesë kohe, por nuk ka rëndësi pastaj vonesa kohës, do jenë pjesë integrale e aksionit politik Partisë Demokratike. Nuk ka ofiqe në një parti, sidomos në opozitë, ka vetëm detyra, dikush ka më shumë dhe është deputet, dikush ka më pak është antar i thjesht i Partisë Demokratike, por të gjithë jemi njerëz që punojmë për atë që konsiderohet qëllimsi e përbashkët, interes publik dhe interes qytetar. Dhe janë këto që duhet të na bëjnë bashkë. Diferencat e tjera, zyrat e veçanta për të kaluar kohën, për të hedhë pastaj edhe tymnaja brenda Partisë Demokratike, duhet marrin fund dhe secili të rrëmbejë atë uniformën e vet betejës, të dalë në betejë totale i zhveshur nga të gjitha interesat personale dhe të luftoj për atë qëllim për cilin janë zgjedhur aty nga votat e njerëzve të thjeshtë. Zotë Borxhi, ndërkohë, se i takon edhe, po themi, betejave të ardhshme, është dhe gara për kryeministër, që natyrisht ju jeni zotuar që do të ketë një proces primarësh, do të organizohet një e tillë, dhe mendoni se Zoti Berisha është goditja më e mirë e PD-s në këtë drejtim? Do të organizohet një gjë e tillë. Unë kam përgjigjen çfarë është thënë dhe çfarë nuk është bërë. Kemi thënë që do jetë me zgjedhje çdo proces brenda hierarkisë drejtuese të Partisë Demokratike, kemi realizuar. Kemi thënë që do ketë primare për çdo zgjedhje. Jemi duke hartuar rregulloren dhe çdo kandidat do kalojë në primare. Dhe është premtuar nga kryetari Partisë Demokratike që në rastin e një fitore e të pritshme të Partisë Demokratike në zgjedhjet politike bashkë me opozitën e bashkuar, në rastin e përcaktimit të kryeministrit do ketë primare dhe do ketë primare. Janë në primare të mpas ato që vendosin, është produkt vote dhe produkti i votës është i pak kontestushëm. Është produkt vote dhe vota është lojale, hapur e ndershme, siç është bërë, siç është numëruar dhe siç ka dhënë rezultat për gjatë kësaj kohe brenda Partisë Demokratike. Dhe i pyetet fundit, mund duket ndoshta dhe qesharake, por jeni në pritje të një vendimi të shkallës së dytë për vulën e partisë. Mund të jetë kjo një problem për kandidimin në zgjedhjet vendore? Tani, nga mënyra se si Rama kërkon të dizintegroj opozitën dhe nga mënyra se si Rama kontrolon gjyqësorin deri në nivellet më të larta të tij, deri në SPAK, sigurisht që përbën shqetësim, nuk mund të fshihemi pas gishtit dhe të themi s'ka asnjë gjë për të shqetësuar. Dhe ne duhet të jemi të parapërgatitur që dhe këtë lloj pengese shumë të madhe ta kalojmë në ato forma dhe mënyra politike që ekzistojnë brënda kuadrit ligjor ekzistues. Vendimi, kemi diskutuar shpesh në studio, është i shtyrë, s'ka logjik juridike, dhe për më tepër dhe s'duhet ketë pengesë. Pse s'duhet ketë pengesë? Sepse kemi raste që flasim studio, po ende publiku nuk sqarohet. Unë marë precedentin e bindjes demokratike, kemi pothuaj se një lloj ngjashmërie, pasi në momentin që u dha vendimi për bindjen demokratike, KQZ-ja pa u regjistruar vendimi dhe pa par ankimimin, se u bë dhe ankimim, e klasifikoi, e regjistroi si në KQZ si forcë politike. Dhe në rastin konkret, përderisa ka një vendim të shkallës parë, dhe pengohet një regjistrim në administratën e gjykatës së Tiranës për shkak të presioneve që vinë nga pushtetarët me emër mbi emër dhe nga Partia Socialiste, nuk duhet pengoj KQZ-n që të regjistroj Partinë Demokratike me logon e saj dhe me drejtuesin e saj të ri. Sepse precedenti ka ndodhur dhe qëndrimi është i ktill. Është vetë KQZ-ja që e ka bërë një gjë të till. Dhe në logjikën juridike nuk ka asnjë lloj pengese dhe në logjikën juridike s'duhet kishte as ankimin se s'kishte pal. Dhe procesi regjistrues i partive nuk është proces klasik gjyqësor ku ka një pal fituese dhe një humbse dhe humbsi pastaj ankimon. Por këtë e kemi ezauruar. Çështja e regjistrimit është kjo dhe duhet të regjistrohet. Tani
a vepron logjika këtu tek ne juridike apo shtetërore apo logjika tjetër shoqërore, jo, nuk vepron. Duhet jemi të parapërgatitur për gjitha skenaret. Tek e fundit, Rama prandaj miklon një pjesë të brendshme të Partisë Demokratike, prandaj dhe vendos pengesat karakterit parlamentar alogjik dhe anti-ligjor, me qëllim që të ruaj këtë lloj mos përcaktimi regjistrues, sepse duket sikur edhe nga kjo do fitoj, siç ka bërë me kodin zgjedhor që ka ndryshuar momentet e fundit, siç ka bërë me gjërat e tjera. E rëndësishme është që mos mbetemi peng i ndodhisë që do vi, sepse jemi të parapërgatitur që lufta politike nuk ka principe dhe nuk ka parime në Shqipëri. Dhe përderisa është e tillë, ne duhet kemi të gjitha opsionet e zgjidhjeve të tjera për tek sa zgjidhje që do ishte zgjidhja më e mirë dhe zgjidhja është zgjidhja ligjore që duhet ndodh në një normalitet politik. Por jetojmë në anormalitet politik. Sjellja jonë duhet jetë normale, po normale do jetë, por gjërat e tjera do shihen si do organizohen, protestat, trysnia që ne do zhvillojmë, jo vetëm ne jemi në komunikim, jo vetëm me qytetarët, po zhvillojmë diplomacinë politike, sikurse dhe mënyrat e tjera të komunikimit politik, brenda kësaj hapësire që na lejohet dhe brenda asaj për cilën ne investojmë për të arritur qëllimet tona. E qartë, Luciano, shumë faleminderit. Faleminderit dhe ju. Mirë miq, këtu mbyllet edhe kjo emision për sot, ne ritakohemi nesër si gjithnjë në 7:05.